Ishe me Mirin ortakëri. Oh, oh, shumë i lodhshëm të zhgirti. Thjesht unë mendoj ti nuk di me e shty kohën këtu, po nuk ishe e dashurume. Si? Thjesht unë mendoj ti nuk di si ta shtysh kohën këtu, po nuk pate i tip personit me e shty kohën. Që t'jesh wholeheartedly bashkë. Me Mirin ishe i fije ma e tërhequr, është normale, kupton? Nga mosha e gjitha, sa do prap tregoshe diçka më shumë se loja me Mirin, po tani me Gimbën ke, ke shku total në historinë e dashurisë. Mm -hmm. Kështu mendoj unë. Tash me ty nuk e di tash me ty, a ke ardhur për Gimbën, a ke ardhur për Bekenin, s'e kuptoj. Për asnjërin. Por unë jam i bindur një me Gimbën, Kam je për ardhur për Gimbën. ty. Je për 360-ën. Je infiltrum. Ja. S'ka gja. Mos u mërzit, se çdo gjë rregullohet. Po mësh. Kom ardhë me shiju Problemi këtë është, unë ja dhash eksperiencë. opinionin Selins, Kom që ardhë kjo nuk mundet me e shty ditën këtu, po nuk ishte në një histori.